them një sekret apo jo, po jemi duke punuar brenda nesh për të ndërtuar një program të ri, që unë kam nxitur dhe besoj që shpejt do dalim në një konkluzion, që është pikërisht një program për të mbështetur nivelin tjetër të ambicjes atyre që kanë hedhur një bazë dhe që janë në kushtet kur për arsye pamundësie financiare nuk mund t'i kenë gati gjërat, por nuk e bëjnë dot hapin tjetër dhe vazhdojnë të përpiqen të krijojnë kushtet financiare. Një program i cili duhet të ketë disa instrumenta financiare për t'i dhënë akses ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, se ju mund të konsideroheni pikërisht ndërmarrjet të vogla të mesme, nuk jeni të mëdha. Në shkallë, po. Që të rriten dhe faktikisht është një program që do duhet të mbështetet nga një garanci sovrane. Siç mbështesim ato sipërmarrjet në bujqësi, se e tha zonja, mbështesim edhe pikërisht ndërmarrjet e vogla dhe të mesme me një instrument financiar ku shteti të bëhet garant në forma të ndryshme, ku mund të hyjnë bashkit me një pjesëmarrje, varësi nga natyra e ndërmarrjes.